që të përfaqësojnë interesat e Tiranës. Kështu që shumë emra si Romina Kuko, Megi Fino, Julian Hodaj, Endri Hoxha, Antin Bonati, Violca Brau, Besart Kadia, Enio Civici dhe disa tjerë, listën e plot u kanë çuar kolegët e medias, do t'i shkoni si antar të arqëm të Këshillit Bashkiak. Ne parashikojmë që do të kemi sigurisht e mirë presë rikthimin e opozitës. Në fakt, rikthimi i opozitës në Këshillin Bashkiak më ndihmon mua të pari, sepse jam i sigurt që ka plot gjëra që mund të bëhen ende më mirë. Ndaj dhe rikthimi i tyre është i mirë pritur. Po ndonjëherë, marrëdhënia me opozitën nuk ka qenë gjithmonë për të mirën e punës. Në pjesën më të madhe, sidomos 4 vitet e fundit, një pjesë e opozitës është angazhuar të na bllokojnë rrugë me protesta pa sens dhe bllokime punimesh, si ato tek 5 maji. Një pjesë e opozitës, siç ka qenë rasti i kombinatit, na ka bllokuar në mënyra juridike, duke kërkuar masa bllokimin gjykatë dhe duke ndërprer shumë projekte siç ka qenë rasti i kombinatit. Ndaj dhe një tekst të madh, ne do të kemi tekst skuadra jon juridike dhe debatet tona juridike në Këshillin Bashkiak, kështu që shumë kolegë që përfaqësojnë dhe juridikisht Partinë Socialiste, si Eridian Saliani, Plaren Dreca dhe një skuadër e madhe juristësh do të jenë antar të Këshillit Bashkiak për ta mbajtur fokusin tek ligjshmëria dhe për të siguruar që këto pengesa të herpasëshme që i vijnë ndërprerjes punës sonë nga rrymat opozitës që mendojnë që duke bllokuar punën mund të ecin përpara, do të kenë edhe një përballje me juristët tanë. Ekonomia është jashtëzakonisht e rëndësishme për Tiranën, ne shumë shpejt do të prezantojmë planin ton për zonën e lirë ekonomike, për zonën e lirë teknologjike, disa pole të tjera punësimi, siç është në zonën e Kasharit dhe kombinatit një pol, apo dhe në disa sipërmarrje të tjera që Bashkia e Tiranës ka treguar që mund t'i bëjë edhe më mirë se sa privati. Ndaj